Nuk ka lidhje rasti Aslanit me Brojen, mos ti nga dashur nuk ka më arsye se dakord. Okej, do të thonë, nëse do të themi pak pas në kohë, do kuptojmë që ky Aslani kishte rastin e ardhmë vjet kundër Barcelonës për t'i asistuar shokut skuadrës, për të bërë një gol të cilin Interi donte me dojë mos për të kualifikuar. Ai moment, të cilin ai nuk e pasoi, e humbi tek për tek, të lutem, i kushtoi 6 muaj stol, të kujtohet apo jo? Pra, ndonjëherë, ndonjëherë fati, sepse ai mund të çnonte golin e jetës aty, do mund të çnonte. Ndonjëherë fati të bën që ti të shpalosesh, le të themi, repertorin tënd, mundësitë tua, bagazhin tënd, fushën e lojës dhe kur të ecën mbar, normalisht që ka dhe një pjesë të fatit që të shoqëron. Ndërsa rasti i Brojës është totalisht i kundërt. Broja kishte minuta tek Chelsea, nuk po i shfrytëzonte, iku në një skuadër tjetër për të marrë akoma më shumë minuta, madje dhe kontrata ishte e shkruar e tillë që sa më shumë minuta të merrte, normalisht do kishte edhe një lloj skontoje nga ana e Chelsea-t për aktivizimin e shpesh të tij. Nuk po ndodhi ajo gjë, por kjo nuk do të thotë që ngjasojnë si raste me Aslanin, Broja me Aslanin. Jo, janë dy raste totalisht të ndryshme. Nuk ka fare, sepse ky është detaj. Broja po luan në një skuadër e cila luan për mesin e tabelës dhe ka të tjera objektiva. Aslani luan në një skuadër e cila është në krye të tabelës me 15 pikë diferencë, futet si zëvendësues. Dhe në momentin që skuadra tjetër është shumë herë më e mirë se skuadra kundërshtare, pra Interi në raport me Genovën apo në raport me gjitha ekipet e Serie A, të krijon edhe kushtet për të fituar lehtësisht, për të shprehur, le të them, të gjithë bagazhin tënd, të gjithë talentin tënd. Kurse në presion dhe në trysni është jashtëzakonisht e vështirë, domethënë ti të shprehesh 100% qind tënd, aq më tepër kur Broja vjen nga një dëmtim shumë i gjatë dhe do i kushtojë jashtëzakonisht shumë. Fakti që ai nuk po merr, le të themi, kohën e duhur për të rikuperuar dhe për të futur në shinat e skuadrës. Kështu që i shoh si dy raste të kundërta. Kemi 4 ndeshje miqësore që do jetë një mundësi shumë e mirë për Silvinion për të testuar të gjithë. Sa hapësirë ka për Brojen duke parë atë çfarë bën Reimanaj apo edhe sulmues të tjerë. Tani varet edhe se si ka ndarë trajneri, nëse Silvinho që me gjas nuk është kështu, ka ndarë që vetëm këta lojtarë që do të thirrën në misionin e parë do të jenë për të katërta, atëherë besoj që dhe do të jetë ai ekipi që të bazojnë për kampionatin evropian në këtë pikë Broja them se shanset e tij janë shumë të pakta. Nëse trajneri do të provojë që në dy misionet e para të marrë një numër të lartë lojtarësh, edhe një pjesë tyre më pas të mos jenë në të dyta dhe këtu për të provuar një shans për Brojen, sepse tani themi të vërtetën ne dy sulmues kemi që aktualisht po bëjnë shumë mirë, apo më sakt 3. Muçi, besoj unë, është dhe dyshja tjetër që luan në Turqi, Cikalleshi dhe Reimanaj. Pjesa tjetër po shikosh nga Uzuni apo edhe lojtarë tjerë, nuk është se po bëjnë diçka që t'jenë në faqet e parë të gazetave apo po shtyn skuadrat e tyre dhe ka një rendiment shumë të lartë. Ndaj duke parë këtë pikë Kledio, besoj se do t'i vi shansi edhe Brojës për të provuar bashkë me pjesën tjetër. Miqësorët ose më mirë trajneri Silvinho, sigurisht që ne nga studio të japim sugjerimet tona dhe normalisht ne do të shikojmë se çfarë do ndodhi, sepse është ai që do të vendosi për çdo gjë që tani me Azerbajxhanin, mos gaboj, është ka shkuar në 4 numri misorëve të kombëtarës tonë, dhe sigurisht tani Silvinho do të ketë përpara disa dilema, por disa dilema tashmë